Situata në cilën ne ndodhemi është goxha e nxehtë. Pra praktikisht kemi një numër shumë të madh dosjesh që përfshin politikën nga më i larti tek më i vogli, pa dallim, dhe vetvetiu presioni me të cilën politika po has me spakun do reflekton të se s'bën edhe debati. Sigurisht më vjen mirë që edhe përgjigja e spakut ishte e krahasueshme për nga intensiteti dhe intonacioni me politikën, dhe që mua më jep një knaqësi që tregon që nuk është se ka shumë problem nëse janë apo jo përpara politikës. Pra kjo tregon për përballjen e tij me Berishën ishte pra ai nuk u fshet se rale. Nuk u treguan ato se ishte po, i kujdesshëm politikisht korrekt. Ishte persona aty përballë kishte persona që janë në hetim që edhe vetë din ata pavarësisht se nuk e deklarojnë. Kështu që aty në komision kishte edhe persona subjekte hetimi. Përveç Berishës i cili nuk ishte. Kështu që unë mendoj se SPAK-u tashmë ka konsoliduar mjaft mirë pozitat e tij si institucion. Pa dyshim, aksionet e një pasnjëshme për mua janë sukses, histori suksesi. Dhe unë jam i njëti që them që nga pikpamja e mënyrës se si gjykohet, ngjykat është problem, por nuk është problemi i SPAK-ut. Pra SPAK-u është palë. SPAK-u duhet të tërheqë nga vetja. Si se tërheqi unë si mbrojtës nga vetja. Nga vetja, patjetër. I takon gjykatës të mbajë ekuilibrin. Dhe nëse gjykata dështon, nuk është problemi i SPAK-ut. Pra ne duhet të kërkojmë përgjithshmëri dhe ekuilibër të gjykatës. Vetëm 49% e masave që ne kemi kërkuar janë miratuar. Në kohë pjesa tjetër është refuzuar nga gjykata. Megjithatë këtu është ai debati që gjykata duhet të jetë vetë SPAK-u është palë. Avokati mbrojtës së shpalt. Gjykata është fundfare ajo që vendos drejtësinë. Unë theksin e asaj që ne presim kur shohim gabime, unë e shoh te gjykata. Korrigjuesi është gjykata. Pra, prokuroria e ka për natyrë që të kërkojë më tepër se sa është si punë e pazarit. Kërko 5 të japin 4, e thënë thjesht. Edhe pse s'dua ta banalizoj në këtë formë. Nga ana tjetër padyshim që edhe strategjia që u prezantua për krimin zgjedhor, nëse unë besoj që do të kemi një histori suksesi, një lloj siç po kemi ndaj krimit të organizuar në kohët e fundit, por mua ajo do ishte mbyllja më perfekte e një cikli ose një lloj fushate, në thojza, për të rivendosur drejtësinë. Për arsye se tashmë segmenti i cili prodhon gjithë problemet që ne kemi është pikërisht devijimi i votës. Nëse dhe jo më kot një pjesë e madhe eksponentëve të cilët janë tashmë në kërkim një pjesë, janë eksponentë të rëndësishëm në situata zgjedhore. Për njërin asë për tjetër, këtu nuk ka parti që cilat janë nuk kanë parti as ata vetë, ata thjesht i ofrohen prurësit më të parë. Ama të gjithë partitë kanë një ofertë për ta, deri tani. Pra asnjë parti nuk mund të thotë që unë nuk kam ofertë për këtë kategori. Kështu që unë mendoj që do të shënoj edhe një moment shumë të rëndësishëm të ndarjes nga politika, mendoj unë, të krimit të organizuar në raport me procesin zgjedhor, i cili pjell gjithë serinë e problemeve që ne kemi. Sigurisht që SPAK-u është forcuar dhe nga pikpamja institucionale, pa dyshim tentativat edhe të politikës, qoftë edhe në diskutimin dhe retorikën që përdorë, të dyja palët nuk shof në dallim me disë opozitës dhe opozitës dhe pozitës, sepse normalisht të dyja janë nënsulmin e SPAK-ut, kush më shumë e kush më pak, pik lidhje nuk ka, në pik rëndësie nuk ka, ne nuk mund të pretendojmë që të vëmë 5 këtej të opozitës, 5 këtej të mazhorancës. Ato janë si pas rast. Dikush mund të ketë më shumë, dikush më pak. Edhe pse në pritje normalisht, ai që është pushtet ka më shumë gjasa që të ketë më shumë numra. Mund të kishte edhe opozita, por me qenë se ka shumë kohë që s'është në pushtet, janë parashuar një pjesë veprave dhe kanë shpëtuar për shkak parashkrimit. Gjatë vdetemi çështet serioze që kthemi shënuan për keq qeverisën e 8 viteve të Berishës janë procesin hetim apo jo? Më besoj që janë shumë pak. Duke filluar nga Gërdesi, duke vazhduar tek 21 janari dhe pas vendimit të marr thjesht janë 3 ose 4 çështje. Unë nuk mendoj se një qeverisë e 8 vjeçare prodhon 4 çështje. Po, patjetër. Prodhon minimumin një 50. Po, ato që duken. Prodhon një 50 deri në 100. Po. Problemi është se një pjesë e madhe atyre janë parashkruar për shkak të afateve. Domethënë, nuk mendoj se ka pas qeveri që ka imunitet nga komisioni i lartë nuk parashkruan ka mështim. Nga i larti edhe ato parashkruan, thjesht afati është më i madh. Afati është më i gjatë. Po. Por që në përgjithësi, shpërdorimi i detyrës që është pjesa më e madhe është parashkruar se ka deri në 10 vjet. Dhe këtu është kaluar 10 vjet që pakte për mandatin e parë. Megjithatë, edhe mazhoranca nuk mendoj se i ka mbyllë sapet, por kundrazi ka shumë sapë të tjera që janë zhvillime sipër. Sikurse edhe vetë drejtësia ka sapë me veten e vet. Dhe mendoj që nuk do jetë shumë larg dita kur ne të kemi edhe në zhvillim brenda drejtësisë. Brenda drejtësisë së re, po thoni. Brenda drejtësisë. Pra bënda SPAK, BGH. Pa dyshim që edhe ato të SPAK-ut nuk kanë imunitet. Se jeni personi dytë të javshëm që më paralajmëroni këtë. Ju mendoni
kisha Karamuçën tënë, i cili ishte i sigurt që edhe prokurori Spaku janë përzier në... Ai ka pak natyrë ndryshe nga unë, në raport me mënyrën se si e thot, por... E çuditshme kjo, sepse kanë kalu vetingun, apo? Vetingun e kanë kaluar edhe ca që s'duhet ta kalonin, sigurisht se janë përjashtuar edhe ca që e kaloi dhe kryetari. Është thjesht një kështu ishte kjo, një observim. Ka patur padyshim shumë pika të zeza, por shqyrë Zotit, me gjithë pikat e zeza dhe të bardha, është drejt fundit, themi, dhe shpresojmë që... Viktima fundit duket që është Alfred Balla, kryetari i PLK-s. Duhet të kemi parasysh që vetingu është një proces që duhet vazhdoj edhe pas vetingut klasik. Patjetër. Në nëse nuk kemi drejtësi që... Me ligj janë nën veting. Duhet të jenë vazhdimisht. Dhe i vetmi problem që unë shaf që është problem parimor, unë mendoj që gjyqtarët e SPAK-ut, të cilët padyshim nuk mund të kenë imunitet nga ndjekja, duhet që të mos jenë subjekt i miratimit të përgjimit nga prokuroria, sepse nuk mundet pra gjyqtari që gjykon me ju, po themi ju jeni prokurori, unë jam gjyqtari dhe sa dalësh nga gjyqi në veshën e përgjim. Kjo duhet rregullohet që të lihet mundësi gjykatës lart vendos për këtë rast. Dhe mos tjetë... Pra e ju toni që është ajo kontradikta... Duhet t'i kërë pavarësi gjyqtarit gjykatës që disa gjykatës edhe mua më kanë thënë që shpesher janë në impresion e faktit që për balë kanë qështet SPAK, po në kohë SPAK i jeton dhe ata. Pra nuk shkon, parimisht nuk shkon. Pra atyre duhet të sigurojmë një pavarësi